Gjua më sot, se cila gju më sot, kërë i interesum, edhe lesti nëse i din 4 gju, ka lëzana i vla, ti 4 shkërën e Shqip, nuk i din me bolimi lidhë bashkë, kërë i din 4 gju, që që jem në regull, e për të rrej anglis, normal që kisha posë që e vëlloj, së nesë, në më mundësia, nesë, e ka morë. Bitskoje. Mos pi androna emrin, me androna jone, bitskoje. Ishte pyetje interesante përmes mbrojtësve. Nëse duhet me analizu Spanjën, përmes mbrojtësve e shesë se loja e Spanjës kryesisht është arktim. Tu i arktu lujnë. Sidomos të Carvalho edhe të Cucurella, shihet që ata kënaqen, tu i lujtë futbol. Nuk ka presion, tension. Prandaj, po, është më tepër arktim. Përmes mbrojtësve e shesë e Masmini. Të dytë shkojnë për para, të dytë ndërtojnë, të dytë janë marrën pjesë në finalizim. Edhe jo me presion. Është, këtu është, po. Të mbrojtës shihet më shumë. Qëpa se këmë ditën, qëtash më përkujtoj, që vërtet atë në Anglikë, të trenerat të jashtit, kanë dominu. Ska trenerat në Anglikë, që bu kanë në Anglikë. Me klubet në Anglikë, nuk ka trenerat mirë. Edhe Ferguson, Asen Wenger, Asen Wenger, ku shukon tjetër? Martinez. Wenger, Wenger, Francesër Wenger, Asen Wenger, Francesër. Asen Wenger, Francesër. Guardiola, trenerat në Anglikë, Bobby Robson, hajtë Bobby Robson. Ka qenë për asaj Jones ka bo. Jo, alamet litor dhe mon, edhe Lampard, edhe Gerard, edhe gjithali alamet litor dhe mon, nuk ju shkon si trenera. Kur së më ka shku me ndje, dhe? Qështë për më shkon mu, se trenera t'ju. Mi ko ka po në sukses aji. Kë ka qenë mi dhonsë për më shkon mu, kë knoqet. Qati që t'hubi une, kë për 32 vjetë. Apo la, ke pa, ku anë e kështë dhe? Po me njëtëm shumë se t'hirë gjithë që tu. Foto e ra dhe si lutëm regjia, lutëm këdi. Masë e varu ku jetë. Cëllë është jurë, cëllë është, cëllë është. Ashtë e më shumë me ditu. Cëllë, letë cëllë, cëllë është Jurgen Kloppi. E fështirë. Që kjo kënej ma i kuqërëm, pa. Genta, cëllë është Jurgen Kloppi? Po e që e tash gjashmëria.